Prezidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, ka vizituar kryeqytetin Ukrainas Kiev për të rikonfirmuar përkrahjen e plotë të vendit të tij për Ukrainën në luftë kundër Rusisë. Vizita e prezidentit Biden erdhi në kohën e udhëtimit të planifikuar në Poloni, dhe për arsye sigurie për të umësua tek pas arritjes së tij në Kiev. Megjithatë, Departamenti i Shtetit Amerikan tha se pak para arritjes së prezidentit e kishte informuar Moskën për udhëtim, me qëllim të shmangjes së ndonjë keq kalkulimi nga ana e Rusisë. Gjatë vizitës së tij, Biden, i cili premtoi ndihma të reja ushtarake për Ukrainën, tha se Shtetet e Bashkuara dhe aleatët jo vetëm se kanë ndihmuar Ukrainën deri më tani, por se do të vazhdojnë të bëjnë një gjë të tillë përderisa të jetë nevojshme. Dhe shtoi se ajo me çka po përballet Ukraina është një përballje me rëndësi për tërë planetin. And I'm here to show our unwavering support for the nation's independence, their sovereignty and territorial integrity. Jam këtu që t'ju dëshmoj për krahjen e plotë për pavarësinë, sovranitetin dhe integritetin territorial të kombit tuaj. Shpresoj se sot do të flasim si Shtetet e Bashkuara dhe aleatët me të cilët jam në kontakt të pandalur, do të mund të ju ndihmoj në mënyrën më efektive. Kjo është më shumë se një luft, e tër bota po shiqan, e tër bota. Përveç takimeve zyrtare, prezidenti Amerikan Biden gjithashtu shetiti rrugëve të Kievit dhe mori pjesë në ceremoninë e shpalosjes së pllakës e falënderimit për të, të cilën zyrtarët Ukrainës e vendosën në rrugën e Krimrisë të kryeqytetit. Vizita e prezidentit Biden në Kiev, e cila shënon herën e parë në historinë moderne që një prezident amerikan viziton zonë aktive të luftës, u kritikua ashpër nga zyrtarët rusë, përderisa u pasi fitore e madhe propagandistike për Ukrainën dhe Perëndimin. Sipas raporteve, disa prej mediumeve ruse, të cilat e përkrahnin Putinin dhe luftën, cekën se Biden i është afruar frontit, më shumë se sa që ndonjëherë këtë e ka bërë Putini. Pas vizitës në Kiev, prezidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden ka udhëtuar për në Poloni, ku do të vazhdojnë diskutimet rreth luftës në Ukrainë dhe mënyrave në të cilat Perëndimi mund të vazhdojnë të ndihmojë.